Kryeministri Albin Kurti të ajntën do qëndroj në Bruxelles në vazhdim e dialogut me Serbinë të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Por ende nuk është konfirmuar nëse do ketë takim sy me sy me presidentin serb Aleksandar Vučić, apo vetëm takime të ndara me ndërmjetësuesit. Një gjë e tillë nuk u bë ditur as nga ftuesit e takimit Bashkimi Evropian. Sidoqoftë nga njës të fushës në Kosovë, ka afare pak shpresë që ketë një takim trilateral. Unë kam pritje minimale në pejti takimi, dhe dhe së pari nuk do të ketë takim një me një, po do të ketë takime të ndara, të bërandaras. E dyta, takimi ka me qenë paka shumë siperfaqësor, ka me qenë një tendencë me kriju një farë momentumi të ri, tash pas përfundimit të pushimeve dhe pas kthimit të gjithëve në vlugun e punës siç njihet në shtator. Mirpo gjendja në teren është zakonisht ende e tensionuar, ndonse nuk ka trazira fatmirësisht, ndonse nuk ka incidente. Sidoqoftë janë takimet për parim në dialog, nuk besohet të ketë. Nuk mund të presim një përparim të madh. Ajo që mund pritet është që të ritheksohet pajtimi për mbajtjen e zgjedhjeve. Por topi mbetit në anën e Serbisë tash sa i përket pjesëmarrjes serbe në zgjedhje dhe pritet pra që të ketë një përkushtim nga Beogradi. Megjithatë, një mesazh para takimit përfaqësuesve në dialog u dha ambasadori gjerman në Kosovë Jorn Rohde. Takimi nivelit të lartë, më 14 shtator, vjen në një moment kritik. Ne kemi nevojë për angazhimin e plot të dyja palëve, për de për shkallëzimin, dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian dhe demokracinë pjesëmarrëse. Marrëveshja e orit duhet të zbatohet tani, jo me lojë rafoi. Hiqni pengesat për përparim, koha për të vepruar për të mirën e të gjithëve. Hera fundit që kryeministri Albin Kurti e presidenti serb Aleksandar Vučić udhëtuan për në Bruxelles ishte në fund të qershorit, por nuk patën takime sy me sy, vetëm ato ndaras me ndërmjetësuesit e Bashkimit Evropian.